Përshëndetje nga lajmet në Top Channel, kryeministri Rama dhe presidenti Erdogan zhvilluan një bisedë telefonike ku diskutuan për bashkëpunimin dy palësh dhe luftën kundër terrorizmit. Kryeministri Edi Rama dhe presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan kanë zhvilluar një bisedë telefonike ku kanë diskutuar marrëdhëniet dy palëshe, si dhe çështje rajonale dhe globale. Media turke kanë raportuar se gjatë bisedës presidenti Erdogan konfirmoi edhe njëherë se marrëdhënia midis Turqisë dhe Shqipërisë është në një nivel të avancuar dhe se bashkëpunimi në industrinë e mbrojtjes do të forcohet më tej përmes kontakteve tregtare, ekonomike dhe ushtarake. Sipas asaj që raporton agjencia turke e lajmeve Anadolu, presidenti turk u referua përpjekjeve frustruese të organizatës terroriste FETÖ për të fituar terren në Shqipëri, si dhe shpreu besim se Tirana do të vazhdojë të punojë drejt eliminimit të strukturës së grupit në sektorët arsimor, shëndetësor dhe fetar. FETÖ dhe lideri i saj Fethullah Gülen akuzojnë nga qeveria turke se orkestruan grushtin e shtetit të dështuar të 15 korrikut 2016 në Turqi, në të cilin 252 persona humbën jetën dhe 2734 të tjerë u plagosën. Në takimin e fundit mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit turk Recep Tayyip Erdogan në shkurt të këtij viti, u dakordsua për thellimin e bashkëpunimit dhe rritjen e volumit tregtar mes dy vendeve. Përforcuan bazën juridike të bashkëpunimit ton. Volumi tregtar ka arritur në 1 miliard dollar. Objektivi ynë është ta çojmë në 2 miliard dollar, pati deklaruar Erdogan. Ky është Top Channel. Kryetarja e re e kuvendit Elisa Spiropali vendosi që të mbledh këshillin e legjislacionit më 27 gusht, pas kërkesave të opozitës për një seancë të jashtëzakonshme në lidhje me mandatin e deputetes socialiste Olta Gjaçka. Kryetarja e re e kuvendit Elisa Spiropali vendosi të mbledh këshillin e legjislacionit më 27 gusht pas kërkesave të opozitës për seancë të jashtëzakonshme në lidhje me vendimin e gjykatës kushtetuese për deputeten socialiste Olta Gjaçka. Urdhërojmë mbledhjen e këshillit të legjislacionit në datën 27 gusht 2024, ora 11 me rendite shqyrtimin e vendimit të gjykatës kushtetuese numër 55, datë 10 korrik 2024. Vendimi prodhoi përplasjen e parë të grupit parlamentar demokrat me kryetarin e ri të kuvendit Elisa Spiropali. Kryetari i grupit demokrat e cilësoi urdhrin e krye parlamentares si antikushtetues. Kryetarja e kuvendit ka detyrimin kushtetues dhe ligjor të thërras sesionin e arzakonshëm të kuvendit brënda 3 ditve nga paraqitja kërkesës së 1/5 të deputetve për të zbatuar pavonesa vendimin e gjykatës kushtetuese. Mbledhje e këshillit të legjislacionit përveç se zvarritje në panevojshme procedurës për heqin e mandatit Olta Gjaçkës, është konsideruar edhe një procedur antikushtetuese nga gjykata kushtetuese. Kryetarja e kuvendit e kishte gati përgjigje ndaj Gazmend Bardhi duke ja bërë të qartë se nuk do të therrasë një seancë të jashtëzakonshme plenare pa pasur më parë një raport të Këshillit të Legjislacionit për çështjen Gjaçka. Kërkesa e paraqitur nga 1/5 e deputetëve për thirrje të kuvendit në sesion të jashtëzakonshëm në kushtet e mungesës së një akti të Këshillit për Legjislacionin e bën të pamundur zbatimin e nenit 74.3 të kushtetutës. Gjithashtu, ju informoj se shqyrtimi në seancë do të bëhet më njëherë me fillimin e sesionit të ri parlamentar, pasi të jetë përcjellë raporti i Këshillit për Legjislacionin. Me apo pas seancës së jashtëzakonshme, mandati Olta Gjaçkës parashikohet të hap debatin në sesionin e ri parlamentar që nis në shtator. Historiani i njohur Zydi Shehi, një herë qytetar nderi i Kavajës, vrau të njëjtën në shokun e dhomës së azilit. Viktime sulmit me bastun hekur i mbeti Virgjil Vesho, 82 vjeç, ndërsa të moshuarit vuanin të dy nga skleroza. Virgjil Vesho priste që për 2 javë të fikte qirinte 82 vjetorit, mbase e kishte bërgati dëshirën që do shprehte. Por vdekja e mori në formën më të dhunshme, pikërisht aty në dhomën që e kishte ndarë me bashkëmoshatar të tjerë që kanë ndëruar jetë paqësisht. Shoku i tij i dhomës në azil, një historian i njohur, përdori bastunin ku mbështetej për shkak të moshës së thyer dhe duke zbardhur kjo enjte e goditi mizorisht në kokë. Autori u identifikua si Zydi Shehi, 78 vjeç, i cili tha fjalë të paqarta për agjentët kur u pyet për krimin. Për shkak se edhe viktima, edhe Shehi vuanin nga skleroza, policia ka bindjen se deklarata e historianit të njohur, që u shpreh se e qelloi shokun mbasi i kishte zënë krevatin, mbetet një version që i përket tronditjes dhe duhet verifikuar. Megjithatë, i moshuari do të akuzohet për vrasje, dhe mes shkresave që janë sekuestruar në qendrën private të të moshuarve ruaj e moshën
janë marrë edhe dëshmitë e stafit, kryesisht infermier. Versioni tjetër i autorit ishte se përdori një shkop hekuri duke qelluar shokun e tij të dhomës, mbasi ai e bullizonte. Sipas policisë, ekspertët do të caktojnë se në çfarë shkalle ishte i prekur autori nga skleroza, ndërkohë që brenda pak ditësh ai do të dalë para gjykatës penale. Mosha dhe sëmundja e tij pritet të jenë karta e fortë e avokatëve për ta mbrojtur në gjykatë. Detajet e reja janë mësuar nga ngjarja që tronditi azilin e Pleqëve në kryeqytet ku mbeti i vrar Virgjil Vesho. Policia pas vrojtimit të kamerave të sigurisë zbuloi se kryeinfermierja Glesantina Saraçi dhe infermierja Nazime Mulla kanë dashur fillimisht të fshehin ngjarjen. Ato shihen duke nxjerrë jashtë trupin e të ndjerit, pastrojnë gjurmët e gjakut dhe më pas telefonojnë agjencin funerale me cilën azili kishte marrë veshje duke raportuar se ndjeri ishte rrëzuar nga shkallët. Infermierët janë vendosur në arrest për akuzën e fshehjes të së vërtetës, ndërsa vijojnë këmbgulin në deklaratën e tyre se u ishte krijuar ideja që ndjeri ishte rrëzuar. Si pas raportit fundit policisë greke, ka rënë sasia e marijuanës që trafikohet nga Shqipëria. Shqiptarët vijojnë të jenë furnizuesit kryesor të marijuanës në Greqi, tregon një raport i policisë antidrogës greke. Por në krahasim me vitin e kaluar, shifrat kanë ardhur në rënje, ndërsa vlerësohet se gati 18% e marijuanës së papërpunuar u identifikua me origjinë nga Shqipëria, nga 40% që qëndronte në vitin 2022. Ndërkohë policia greke shpreh se 72% e marijuanës së futur në Greqi ka origjinë të panjohur. Në raportin e saj, forcat e antidrogës vlerësojnë se transportuesit e narkotikëve veprojnë përmes kalimeve të paruajtura në kufirin verior grek, fshinj me Shqipërinë por edhe në atë të Maqedonisë së Veriut, duke mbartur thas me marijuanë të papërpunuar në këmbë, në përpyje, nëpër zonat e vështira dhe të shkreta të kufirit. Sipas raportit, rreth 25% e antarëve të grupeve të krimit organizuar të trafikut të marijuanës ishin shtetas shqiptar dhe rreth 63% ishin grek. Shqiptarët vijojnë të jenë mjaft aktiv, sidomos në rrjetin e shpërndarjes. Edhe tek numri personave të huaj të akuzuar për aktivitete kriminale, kryesojnë shqiptarët. Vlera për llogaritur nëse sasitë e marijuanës do të përfundoni në tregun kriminal sipas antidrogës greke për vitin 2023, ishte mbi 145 milion euro. Gjykata e Tiranës la në burg me qëllim ekstradimi reperin e njohur Noizi dhe DJ Crack. Ata kërkohen nga Kosova për dhunën ndaj një personazhi të TikTokut. Në kërkim për ngjarjen është edhe këngëtari Stresi. Reperi i njohur Rigel Sarajku, i njohur si Noizi, do të qëndrojë në masën e sigurisë së arrest në burg bashkë me DJ Crack, me qëllim ekstradimin drejt Kosovës, ku kërkohen si autor të dhunimit të personazhit të njohur në TikTok, Medi Iseni. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të 2 gushtit në një klub natën në Pej. Gjykata e Tiranës pranoi kërkesën e prokurorisë, duke cilësuar të ligjshëm arrestimin e përkohshëm me qëllim ekstradimit të reperit Noizi dhe DJ-t të tij. Ndërkohë në Ministrinë e Drejtësisë kanë mbërritur kërkesa autoriteteve të Kosovës për ekstradimin e personave të përfshirë në dhunimin e boksierit Medi Iseni në Pej, mes të cilëve këngëtarët Noizi dhe Stresi, i cili vijon të jetë në kërkim. Reperi Gels Rajku përmes një postimi në Instagram e konsideron të padrejtë urdhër arrestin e lëshuar ndaj tij nga policia e Kosovës dhe mohon të jetë përfshirë në sherrin e ndodhur në Pej. Nga ana tjetër, boksieri Medi Iseni akuzon reperin Stresi si personin që e futi në kurth, duke i kërkuar takim në lokalin ku performonte Noizi, ku më pas u dhënua. Iseni pretendon se u godit barbarisht nga grupi i Noizit dhe më pas ky i fundit e grushtoi disa herë, duke i shkaktuar plagë të rënda. Dy persona u arrestuan në Durrës për zhvatje të qytetarëve në një vend parkim pa pagesë. Ata akuzohen se përfituan në mënyrë të paligjshme nga parkimi i bashkisë në lagjen 1 të qytetit bregdetar. Në Durrës, dy persona u arrestuan nga policia për shfatje të qytetarve në një vend parkim pa pages. Ali Mucho, 32 vjeç dhe Mariglen Gruda, 34, u kapën nga policia vendore duke kërkuar para nga qytetarët për të parkuar në një hapsirë publike pa pages në lagjën numër 1 prem pishinës olimpike të qytetit. Gjetë stinës së verës, ky fenomen shtohet të ndjeshëm. Individ të ndryshëm shfrytëzojnë hapësirat publike për të përfituar në mënyrë të paligjshme nga vend parkimet falas në qytet dhe zonat e plazhit. Ky është sezoni i fundit që këto vend parkime do të jenë falas,
pasi me vendim të këshillit bashkiak, bashkia Durrës ka vendosur tarifat e pagesës për parkimet në rrugë dhe sheshet publike që pritet të nisin këtë vjesht. Por, pak ditë më parë, disa këshilltar bashkiak të opozitës kanë ngritur padi kundër bashkisë dhe këshillit bashkiak në gjykatën administrative për të shfuqizuar këtë vendim për shkak të mungesës së alternativave për zbatimin e tij, duke nisur nga cilësia e shërbimit të transportit publik në Durrës. Nga 1 shtatori pritet që të nisë zbatimi i vendimit për pagat horizontale në të 61 bashkit. Ministri për pushtetin vendor Arbian Mazniku në një intervist për Top Channel tha se synohet që të tërhiqen punëtor sa më të specializuar. Muaj i gusht nisi me lajmin e mirë që Këshilli i Ministrave miratoi rritjen e pagave për të gjithë punonjësit e pushtetit vendor. Paga që do të unifikohen nga veriu në jug të Shqipërisë në të 61 bashkit. Rritja e pagave do të shkojë nga 40% deri në 2 fishim për profesione të caktuara. E gjithë kjo reformë do të nisi nga fillimi i muajit shtator, pra 3 muajt e fundit të vitit 2024 do të jenë me nivelin e ri të pagave. Dhe sigurisht do të vijojmë pas në vitin 2025 dhe më tej. Ne gjykuam së bashku me bashkitë që në fakt kjo nuk ishte një ndarje e drejtë dhe që reflektonte mënyrën se si është organizuar sot tregu i punës, pasi një arkitekt duhet bëjë detyrën e arkitektit njësoj dhe duhet pagohet njësoj pasi ka përfituar në shkollë, ka njëtin kontribut si në Tiranë, si në Kulturë. Një inxhinier duhet jetë njësoj si në Fushatës, si në Durrës. Ministri i Shtetit për pushtetin vendor thotë se skema e re bazohet në dy kolona. Kolona parë është ristrukturimi i stafeve të bashkive në mënyrë më eficiente, në mënyrë që të ketë më pak stafa ku ka më pak volum pune dhe më shumë stafa ku ka më shumë volum pune, por nga ana tjetër pagat janë horizontale, pra me nivele të ngjashme, me diferenca të vogla, por nivele të ngjashme. Kjo do të thotë që disa bashki, për që bie nuk mund të kenë 4 nivele specialistësh, mund të kenë vetëm 2 nivele specialistësh, po ato nivele specialistësh paguhen në mënyrë të njëjtë në të gjitha bashkitë. Por sa do të jetë paga është pyetja që shtrojnë së pari kandidatët. Deri tani në bashki niveli specialistit fillonte nga 30.000 lekë. Dhe në bashki të vogla, maksimumi arrinte në 37.000 lekë. Tani niveli minimal i pagës për këtë kategori është 42.000 dhe niveli maksimal do të jetë 70.000. Për gjithë sektorin, niveli fillonte prapë në 30.000 dhe shkonte në disa raste deri në 56.000 apo deri në 70.000 bashkitë mëdha, vetëm bashkitë mëdha. Tani për këtë nivel ne fillojmë në 65.000 dhe shkojmë deri në 98.000. Gjatë korrikut, inflacioni qëndroi në nivelin 2.1%, më i ulti i 3 viteve të fundit. Çmimet kanë vjuar të ngadalsojnë gjatë muajit korrik. Inflacioni qëndroi në nivelin 2.1%, më i ulti në pothuajse 3 vite. Ndërkohë rritjen vijon ta udhëheq grupi ushqimeve që përgjatë 2 viteve të fundit ka pasur goditje konstante dhe është një nga grupet kryesore në shportën e familjeve shqiptare. Më pas në vlerën më të ulta ka ardhur dhe grupi qerave, ujit dhe lëndëve djegëse ndjekur nga mobilet dhe pajisjet shtëpiake. Brenda grupit të ushqimeve, çmimet e nën grupit peshk patën një rritje me 5.4%, pasuar nga qumshti, djathi dhe veza me 3.5%, zerzavatet me 3.4%, ëmbëlsirët me 2.8% dhe mishi me 2.6%, që nga shkurti niveli inflacioni që ndron poshtë objektivit të Bankës së Shqipërisë, që mundsoi më edhe uljen e normës interesit me 0.25% për herë të parë në 3 vite. Banka e Shqipërisë tha në raportin e politikës monetare se Shqipëria ka lënë pas krizën e çmimeve, por rritja e pagave dhe e kostave të prodhimit po ushtron presionet të brëndshme, të cilat mund të rikthejnë kurbën e rritur të inflacionit. Takimi për të dialoguar mbi hapjen e urës Ibrit përfundoi me tensione dhe protest nga ana e serbëve lokal, shkaku bë arrestimi dy politikanëve që tentuan të ndalojnë punimet për hapjen e urës. Kuvendi Mitrovicës së Veriut thirrën në diskutim për bashkëpunim ndërtnik qytetare, shoqërinë civile e mediat e kësaj komune. Ura Mitrovicës mbi Ibër do të bëhet simbol i normalizimit të marrëdhënieve në Kosovë. Jemi të hapur me diskutu me juve, mjau dëgju gjitha brengat, gjitha kritikat. Qytetarët serb pjesëmarrës në debat shprehën shqetësimet e tyre që i kanë sa i përket hapjes së urës së Ibrit, e qytetarët shqiptar kërkuan që ura të lirohet për çrregullim të automjeteve. Nuk po e kuptoj këtë gjendje. Unë i kam përjetuar edhe presionin nga lista serbe, por edhe kjo situatë është e rëndë për ne. Jo, në vendet juve ku jemi shumë demokratike, kemi thosë për ngritë qështet, po, para qeverinë të tona,
që ndihmuan unë nga me ujë të pas çafimin e lirë. Në këtë debat pati edhe tensione nga ana dy aktivistëve të Partisë Demokracia Serbe, të cilët e shfrytëzuan debatin publik për t'u ankuar për arrestimin e dy personave. Rreth orës 11 të mëngjesit të sotëm, policia e Kosovës arrestoi dy persona për pengim të punës së punëtorëve komunal që punonin për të fshirë grafitet me mishkrime nacionaliste që krijojnë nxitje dhe urrëtie si Severna Brigada dhe të tjera në afërsi të urës së Ibrit. Njësitet policore relevante me qëndim të zhvetësimit të situatës dhe krijimit të mundësive për punë janë detyruar të veprojnë dhe kanë qurshuar në stacion policor për intervistim dy persona, thuhet nga policia e Kosovës, teksa kanë njoftuar se të njëjtët janë liruar pas intervistimit. Gjatë kohës ata mbaheshin në stacion, qytetarët serb u mblodhën para policisë në veri të Mitrovicës për të protestuar. Të njëjtët u shpërndan të qetë pas lirimit. Për Top Channel, Leonida Bajrami, Mitrovice, Veriut. Bashkimi Evropian njoftoi se do të shpërsoj masat ndëshkuese ndaj Prishtinës zyrtare në rast se nuk reflekton. Qeveria e Kosovës ka vazhduar me zbatimin e planit për hapjen e urës së Ibrit. Këtë të end, Ministria e Infrastrukturës ka vazhduar me testimin final të stabilitetit të urës mbi lumin Ibër. Siç ka njoftuar zëvendës Ministri i Infrastrukturës Hysen Durmishi, këto janë testet finalit që po i bën kompania e kontraktuar përmes kamionëve me ngarkesë për të testuar stabilitetin e urës së Ibrit. Si pas ti, në 2-3 dit do të hartohet edhe raporti final sa i përket stabilitetit të urës së lumit Ibër. Durmishi ka shtuar se testimet po bëhen në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Bashkëpunimi është shumë i mirë, nuk na kanë dhënë kohë, s'kemi nevojë me marrë kohë, duke implementu një kontratë të cilën e kemi të nënshkruar, dhe nuk kemi pas asnjë problem për implementimin e kësaj kontrate. Megjithatë, kjo detë mos jetë sakt, pasi nga Bashkimi Evropian të enjtën paralajmëruan masa shtesë ndaj Kosovës për shkak të veprimeve të fundit të institucioneve. Pra, ne kemi masat vendosura, dhe këto masa mund të shtohen gjithashtu nëse të gjithë aktorët e Bashkimit Evropian bien dakord se ato duhet të shtohen. Ua kemi bërë shumë të qartë qëndrimin ton homologëve tanë në Kosovë në shumë nivele. Të gjithë partnerët ndërkombëtar të Kosovës po i thon administratës në Prishtinë që të mos përfshihet në këtë varg hapash kundërproduktiv, negativ, të njëanshëm dhe të pabashkërenduar. Aksioni policisë së Kosovës për mbyllje e degëve ilegale të postës së Serbisë është kritikuar edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe KFOR-i, të cilët kanë dalë edhe kundër hapjes së urës së Ibrit. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Mitrovice, Veriut. Trump dhe Harris do të përballen në tre debate televizive në shtator. Ish-presidenti Donald Trump deklaroi të enjtën se është i hapur për të debatuar tre herë në shtator me zëvendës presidenten Kamala Harris. Duke folur gjatë një konference për shtyp në resortin e tij në Mar-a-Lago, Trump tha se është shumë e rëndësishme të ketë debate dhe shtoi se ai pranoi ftesat nga NBC News, Fox News dhe ABC News. Gjatë njoftimit të tij, Trump i citoi gabim disa nga datat, por televizionet dhe stafi fushatës së Trump sqaruan më vonë se debati ABC News do të zhvillohet më 10 shtator. Debati Fox News ishte propozuar më 4 shtator, ndërsa debati në NBC News ishte saktuar më 25 shtator. Trump kishte thënë më herë se do të anashkalonte një debat në ABC News që ishte planifikuar për në 10 shtator me presidentin Joe Biden, por tani më situata ka ndryshuar. Republikani tha gjithashtu se stafet e fushatës zgjedhore kanë rënë dakord edhe për një debat mes kandidatëve për zëvendës president, duke shtuar se kandidati i tij, senatori republikan i Ohio's J.D. Vance, është gati dhe po bën një punë fantastike. Disa shkolla në Danimark vendosën që të ndalojnë rrjetet sociale për nxënësit e shkollës mesme për shkak të problemeve që kanë sjell ato në këtë grup mosh. Disa shkolla të mesme në Danimark kanë bllokuar disa faqe interneti për nxënësit me shpresën se do të fokusohen më shumë në shkollë. Mësuesit kanë ngritur alarmin se numri i nxënësve të varur tashmë prej telefonit dhe rrjeteve sociale sa vjen e rritet. Websajtet e bllokuara përfshin rrjetet sociale, faqet e blerjeve apo ato që transmetojnë lojra dhe video lojra. Megjithatë, kritikët i konsiderojnë këto nisma të ashpra dhe të padobishme. Ata theksojnë se nxënësit do të gjejnë mënyrë për t'i kapërcyer këto bllokime. Disa shkolla u përpoqën ta zbatonin këtë sistem edhe në të kaluarën, por nuk e dolën plotësisht, sepse vetë nxënësit e pranuan se arritën prapse prap të gjenin rrugë për të hyrë në këto faqe. Rekomandimet për këto lëvizje erdhën drejt për drejt nga Ministria Daneze për Fëmijët dhe Arsimin, si dhe bazohen në projektin e shkollës së mesme Niels Bruck në Kopenhagen, ku rrjetet sociale janë bllokuar për më shumë se një vit.
Ishin këto lajmet në Top Channel të nderuar shikues, miru pafshim bashkë.